Elton, të përshëndes, nëse mund t'na bësh me dije identitetin e 5 personave të shoqëruar tashmë në polici, a kanë precedent të mëparshëm penal, çfarë u zgjendur me vete dhe ka të bëjë me mega operacionin Tempulli, pra është vijimësi e këtyre hetimeve? Përshëndetje Sibora, atër kontrolët e policisë janë kryer mbrëmjen e dieshme në disa zona të qytetit të Vlorës, por në bulevardin kryesor të qytetit në një lokal kanë ushtruar kontrole të shumta, aty ku kanë ndaluar tashmë edhe 5 persona, ndërsa janë sekuestruar edhe 2 armëzjarri tip pistolet. Të paktën nga policia e Vlorës deri tashmë konfirmohen edhe 2 emrat e parë të cilët janë të ndaluar nga policia e Vlorës, bëhet fjalë për shtetasin Sentiliano Basho dhe shtetasin Bruno Sheu, të cilët janë 2 personat e parë të cilët janë konfirmuar tashmë të ndaluar nga policia. Së bashku me ta janë dhe 3 persona të tjerë, ndërkohë që deri në këto momente të paktën edhe pas aksionit të dieshëm dhe deri në këto momente nuk ka ende një njoftim zyrtar nga policia e Vlorës. Në kontrollin e ushtruar, të paktën siç edhe konfirmohet, janë sekuestruar 2 armëzjarri tip pistolet, të cilat po verifikohen se kujt personave i përkasin, ndoshta kjo edhe ka të bëjë edhe me faktin që ende policia nuk ka dalë në një njoftim zyrtar. Një nga emrat i bërë i ditur tashmë është shtetasi Sentiliano Basho, i njohur si vllai i Tesi Bashos, të fortit çelenitës, i cili tashmë është dënuar dhe ndodhet në burg për ngjarje të ndodhura në Itali me precedent të theksuar kriminal. Policia e Vlorës është duke hetuar, ndërkohë që edhe referuar asaj që i më pyetë të sigura për operacionin Tempulli, gjatë pasdites së dieshme, por dhe gjatë mbrëmjes së dieshme, policia e Vlorës ka ushtruar kontrole në disa zona të qytetit të Vlorës, ka patur edhe kontrole në banesa, por edhe për kapin e personave cilët janë në kërkim nga Blut e Vlorës. Duhet të theksoj që operacioni i dieshëm ka ndaluar të 5 personat janë kryer në bashkëpunim me forcat RNEA dhe forcat ndërhyrjes së shpejtë, të cilat kanë qenë në mbështetje të policisë së Vlorës. Fillimisht është ndërhyrë nga punonjë civil dhe më pas kanë ndërhyrë edhe forcat RNEA duke bërë të mundur më pas edhe ndalimin e 5 personave në ambientin lokal në afërsi të bulevardit kryesor të qytetit të Vlorës, mbrëmjen e dieshme pra. Elton, 5 persona të shoqëruar kanë qenë në një lokal për gjatë lungomarës. Kanë bërë rezistencë momentin që kanë pritur forcat e policisë? Për të korrigjuar, në bulevardin kryesor, jo për gjatë lungomarës, kanë qenë të 5 sidora së bashku në të njëjtin ambient lokal. Nuk kemi informacion zyrtar nëse kanë bërë rezistencë ndaj forcave të policisë. Dyshohet që mund të kenë patur një përplasje me punonjësit e policisë të cilët ishin civil, por jo me forcat RNEA të cilët kanë ndërhyrë më një herë duke bërë më pas të mundur edhe shoqërimin e 5 personave në komisariatin e policisë së Vlorës. Normalisht janë duke vijuar hetimet, siç e thashë pak më parë, se kujt i përkasin të 2 armët tip pistolet të sekuestruara mbrëmjen e dieshme, ndërkohë që po hetohet nëse mund të kenë lidhje edhe me ndonjë ngjarje tjetër. Megjithatë, deri në momentin siç e theksova edhe pak më parë sigurisht, nuk ka ende një informacion zyrtar nga policia e Vlorës, ajo çfarë dihet janë pikërisht identiteti i 2 personave të cilët i përmenda pak më lart dhe fakti që janë të shoqëruar 5 persona. Nëse ka zhvillime të reja, apo mëson detaj të ri, Elton, do të rilidhemi sërish bashkë.